Faleminderit shumë dhe rrugtimi ynë treditor po afrohet në fund. Ju faleminderit shumë për pjesëmarrjen, ju faleminderit shumë për kontributin, ju faleminderit shumë edhe për durimin, për gjithë të seancat që dëgjuat, me gjithë të mesazhe që u shpërndan dhe dihet që u komunikuan midis nesh. Ne të gjithë kemi një sfidë të përbashkët dhe sfida e përbashkët është të luftojmë korrupsionin, duke u përpjekur ta bëjmë administratën tonë publike sa më transparente dhe duke u përpjekur që aftësi digitale të shpërndajmë në gjithë administratën publike. Por nga ana tjetër, nuk duhet të harojmë për asnjë çast që betejë me korrupsionin nuk është vetëm betejë me avancimin e digitalizimit dhe transparencën e administratës, por është betejë edhe me funksionimin e mirë të sistemit të drejtësisë. Të gjithë jemi të barabartë para ligjit dhe të gjithë jemi protagonistë të luftës kundër korrupsionit. Në fakt, unë përpara se të vazhdojmë panelin, dua të bëj dy falënderime të veçanta. Falënderimi i parë shkon për ata që janë këtu në sallë mes jush, që ishin autor të publikimit të parë të raportit vjetor të antikorrupsionit. Ky publikim nuk do ishte bërë i mundur në qoftë se organizata tuaja, agjencit tuaja nuk do ishin përgjigjur një pyetësori që sekretariati teknik dërgoj karshi jush. Dhe me këtë rast duhet falenderoj sekretariatin teknik, ku unë dhe zonja Edona Bilali, ministre e sipërmarjes, punuan fort me zonjat Adea Pirdeni, Manushaqe Gojka, Ermelinda Guri, Elira Zyfi, Rovena Pregja. Që kështu unë dua një falenderim për zonjat që drejtuan gjithë të punë teknike. Dhe pastaj ne erdhëm në këtë konferencë ku vëmendja e rëndësishme e kryeministrit ishte që gjithë administrat publike duhet marrë vesh se çfarë po ndodh në administrat publike. Gjithë ne duhet jemi njohës të mirë të ndryshimeve që po ndodhin në administratën tonë të madhe publike. Sepse vërtet transformuam administratën qendrore, por ne kemi një punë shumë të madhe me administratën vendore për ta transformuar edhe atë. Dhe ndërkohë jemi në panelin e fundit për mbyllës, por rasti deshi që ne të kishim një vizitor shumë special. Ne të kishim këtu ministrin e punëve të jashtme të Polonisë, i cili aktualisht është në detyrën e koordinatorit të OSBE-s, dhe unë kam dërin të ftoj të japi një fjalë për shëndetse, të drejtoj disa mesazhe për këtë konferencë, zotin Rau, i cili u bashkua me panelin tonë. Fjala është për ju, zotin Rau. Thank you very much. Shumë faleminderit, zonja ministre. Të nderuar ministri, i nderuar ministri Manja, të nderuar të ftuar, zonja dhe zotrinj, është nderim që të vizitoj Shqipërinë sot. Jam i lumtur që ju bashkohem juve në dy aftësi të mia si kryetari, si kryesuesi në detyrë i Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, e gjithë. Dhe gjithashtu të çoj përpara edhe punën e Shqipërisë për qasjen e Evropë, pra për bashkimin e Evropë në 2022-shin dhe pastaj për bashkëpunimin në sajë rajonale. Gjithashtu dua të ritheksoj angazhimin e OSBE-s për një përqasje gjithëpërfshirëse lidhur me sigurinë që putet rëndësia pra për qeverisën e mirë dhe antikorupcionin. Dhe si ministër i punëve të jashtme të Republikës së Polonisë, unë e mirëpres këtë mundësi për të forcuar lidhjet tona mes dy vendeve tona. Zonja dhe zotërinj, Shqipëria është një partner i fortë në OSBE dhe NATO dhe aspiron Bashkimin Evropian. Këto organizata janë forume të rëndësishme për mbrojtjen dhe sigurinë dhe stabilitetin e Evropës që po kërcënohet nga lufta ruse në Ukrainë. Dhe nën udhëheqjen e ministres Olta Gjashka, Shqipëria
po e drejton në mënyrë të mirë Këshillin e OKB-s për të siguruar sigurinë ndërkombëtare. Në muajt e fundit ne kemi parë efektin destabilizues të luftës në Ukrainë përgjatë, do të thënë në mbar botën. Dhe jam i bindur se OSBE-ja ofron një platformë unike për dialog për të adresuar sfidat e forta kundër sigurisë, të drejtave të njerëzit, ekonomisë globale dhe mjedisit. Në këtë kohë ne kemi nevojë që të forcojmë ato partneritete e bashkëpunime për të çuar përpara sigurinë dhe të promovojmë pra ndarjen e vlerave të përbashkëta dhe kjo përfshin edhe mbështetjen e vendeve juglindore të Evropës në reformat e tyre demokratike si pjesë e politikave të zgjerimit të BE-s. Polonia ka qenë një ka qenë pivotal, ka qenë i rëndësishëm për negociatat, hapjen e negociatave të Shqipërisë, pra të BE-s me Shqipërinë. Vizita ime në Tiranë filloi me takimin me udhëheqësit e lartë të Shqipërisë, me diskutime të hapura dhe miqësore me presidentin Meta dje dhe zëvendës kryeministrin Ahmetaj sot, ku ripohuan angazhimin e Shqipërisë për vlerat tona të përbashkëta dhe për marrjen e përgjegjësive për të promovuar paqe dhe siguri në rajon dhe në botë. Në këtë frymë, unë e bashkohem ministrit Manja në mbylljen e punimeve të kësaj konference në gjetjen e rrugëve të reja për të luftuar korrupsionin nga qeveria shqiptare. Ministri Manja në kapacitetin e vet si koordinatori kombëtar kundër korrupsionit e ka intensifikuar përpjeket e qeverisë kundër korrupsionit me zbatimin e një strategji ndërsektoriale kundër korrupsionit në përkim me raportin e progresit të BE-s lidhur me korrupsionin të 2021-shin. Ky është një kusht i rëndësishëm për BE-n për të vazhduar pastaj negociatat e qasjes në BE. Dhe vitin e kaluar fuqizimi i kapaciteteve institucionale për të raportuar dhe për të hetuar korrupsionin në administratën publike të Shqipërisë dhe këto arritje janë në kyçe. Dhe forcimi i demokracisë dhe luftimi i korrupsionit janë prioritete edhe për OSBE-n. Sepse korrupsioni i dëmton themelet e demokracisë në një vendi dhe pastaj e dëmton edhe besimin në institucionet demokratike. Zonja dhe zotërinj, dhe prezenca OSBE-s në Shqipëri dhe ambasadori Vincenzo De Monaco më ka informuar për mbështetjen e vazhdueshme që ka ofruar prezenca e OSBE-s në Shqipëri me mandatin e të fundit dhe me përparësitë e prioritetet e qeverisë së Shqipërisë. Unë vlerësoj bashkëpunimin e shpejtë dhe të hapur që po zhvillohet për çdo ditë me institucionet shqiptare në të gjitha nivelet. E ky është një vit i veçantë, kështu që e përfitoj nga kjo mundësi për ta përgëzuar praninë e OSBE-s në Shqipëri në 25 vitet e veta të partneritetit me popullin shqiptar. Dhe qeverisja e mirë dhe përpjekja përkundër korrupsionit e OSBE-s harmonizohen brenda kornizës OSBE-s të përmasës së dytë që udhëheqet nga ambasadori Igli Hasani. Prezenca e OSBE-s ofron
asistencë të gjithë përfshirëse kundër korrupsionit. Dhe kjo përpjekje është në përkim me objektivat e strategjisë së qeverisë kundër korrupsionit, por gjithashtu edhe ofron asistencë për politikë bërjen dhe të vlerësimit lidhur me politikat e legislacionit. Në praktik, prezenca e OSBE-s ka punuar me Ministrinë e Drejtësisë duke mbështetur vlerësimin e strategjisë ndërsektoriale dhe duke zhvilluar aftësitë për të zbatimin e metodologjisë kundër korrupsionit dhe legislacionit. E gjithashtu duke punuar me agjencinë e prokurimit publik dhe me shkollën e administrimit publik për të hartuar dhe të nisur një trajnim të plot dhe për profesionalizimin e funksionimeve të prokurimit publik dhe të ulë rrezikun e korrupsionit në këtë sektor kaq kritik. I ndihmon institucionet publike në Shqipëri për të çuar përpara aftësitë e tyre për lidhur me auditimin e prokurimit publik dhe për të mbështetur legjislacionin kundër konfliktit të interesit dhe të kallëzuesve dhe mbrojtjen e kallëzuesve. Institucionet të gjyqësorit dhe të zbatimit të ligjit janë mbështetur gjithashtu me trajnimet aktuale të prezencës për zyrat e prokurimit dhe për parandalimin e korrupsionit dhe punon me shoqërinë civile dhe për median investigative për të promovuar mjetet e reja për të çuar përpara transparencën e qeverisë dhe për të nxitur llogaridhënien. Këto janë vetëm disa shembuj se si OSBE-ja e mbështet Shqipërinë në përpjekjet e saj për të luftuar korrupsionin me disa përpjekje të përgëzueshme paralele të shteteve palë të OSBE-s, pjesëmarrëse të OSBE-s. Dhe kryesia e Shqipërisë në 2020-ën, ku shtetet pjesëmarrëse u pajtuan për mënyrat e reja të luftimit të korrupsionit përmes digitalizimit dhe rritjes së transparencës. Dhe ky vendim pohon angazhimin e Shqipërisë dhe të gjitha shteteve pjesëmarrëse lidhur me rëndësinë e promovimit të qeverisës së mirë dhe antikorrupsionit, sidomos duke njohur mundësitë që janë ofruar nga shndërrimi digital. Dhe unë e përgëzoj bashkë me shtetet pjesëmarrëse për këtë vendim që ka shërbyer si një bazë e rëndësishme për kryesimin e OSBE-s që të vazhdoj që të inkurajoj shtetet pjesëmarrëse që ta mbajnë këtë angazhim dhe gjithashtu e përgëzoj Shqipërinë që ka përparuar lidhur me shndërrimin digital në vend për ta përmbyllur. Është më së dallueshme se kryesia e OSBE-s në zyrë pra prioritet shtetet janë reflektuar në planet dhe në veprimet e qeverisë shqiptare dhe prezenca e OSBE-s në Shqipëri qëndron si një lidhje e fortë për të siguruar qëllimet tona të përbashkëta. Thank you very much, Ambassador. Of the OSCE in the countries that are dhe vendeve antarë të OSBE-s e njoh dhe e di që pozicioni ju është Ministri i Jashtëm i Polonisë, për detyra ju e këtu se ju duhet të prenoni se sa të zotuar jemi në ndarjen të njëjtave vlera, bashkëndajmë pra të njëjtat vlera si vende palë të OSBE-s dhe jam e kënaqur që Shqipëria vendim po i kryen këto detyra me integritet të lartë. Faleminderit shumë. Thank you, Madam Ambassador. Faleminderit shumë. Zonja ministre. Ne të nderuar pjesëmarrës, ne dëgjuam sot që në panelin paraardhës kishim dhe ambasadorin, zotin Nigli Asanaj, që është një shqiptar që punon për OSBE-n.
Prandaj edhe vlerat që ne ndajmë me këtë organizatë në një lloj mënyre i kemi treguar që janë të vlefshme dhe për organizatën që të punojmë me efektivitet. Unë gjithashtu dua të falenderoj ambasadorin për mbështetje, dua të falenderoj ministrin, zotin Rau, për mbështetjen që Polonia i jep vazhdimisht për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Faleminderit shumë. Dhe ne këtu në Shqipëri e dim shumë mirë që Europian bëhesh me zemër, po Europian bëhesh dhe me punë. Dhe e dim shumë mirë që lufta kundër korrupsionit është një nga ato karakteristika që të bën Europian të vërtet. Prandaj nuk kemi për ta shmangur në asnjë çast në punën tonë përditshme luftën kundër korrupsionit. Jemi të angazhuar të gjithë në qeverinë qendrore, por edhe duke vënë ball për ball me ata që janë përdorues të gjithë shërbimeve që jep qeveria për qytetarët dhe bizneset. Në fakt, unë doja të bëja edhe një kërkesë për ju, zoti ministër. Në qoftë se ju keni nevojë për të larguar nga konferenca sepse keni takime të tjera të rëndësishme, dhe unë e di dhe dua t'ju falenderoj nga zëmra që gjetët mundësinë për të na adresuar këtë fjalim, kam mirëkuptimin e të gjithëve atyre që janë ulur në sallë, që ju mund të largoheni kur të jetë agenda juaj presuese për të shkuar. Ndërkohë, ne do të vazhdojmë me panelin, dhe në panelin tonë unë kam të ftuara vetëm zonja, sepse ne luftojmë fort për barazinë gjinore në Shqipëri, ose BE-ja ka mbështetur shumë iniciativa për barazinë gjinore, ka shumë vëmendje barazinë gjinore dhe lufta kundër korrupsionit, e dëgjuam dhe nga zoti Asanaj që edhe ju vetë në OSBE bëni studime se kush është punonjësi civil më pak i korruptuar, por patëm dhe një angazhim nga biznesi që në fakt me ngjarje që kishin arritur të zhvilloheshin në Shqipëri në fushën digjitale dhe më gjërë, ta quanim këtë konferenca e entuziazmit dhe transparencës, jo vetëm e antikorrupsionit. Unë do t'i ftoj koleget e mia, duke filluar që nga profesoresha jonë e nderuar, zonja Vasilika Ysi, që të bëj një përmbledhje të shkurtër të seancave që moderuan, po do t'ju lutesha shumë. Tre gjëra që na ngelen në mendje dhe që ne duhet t'i marrim në agjendën tonë për të vazhduar punën përpara. Faleminderit. Ku ta keni ju më të lehtë për të folur? Jeni e mirëpritur të bëni gjetjet tuaja. Faleminderit zonja ekonomi, të nderuar pjesëmarrës. Unë pata kënaqësin të moderoj seksionin e parë që kishte bënte me reformën në drejtësi, kështu që më lejoni të paraqes në mënyrë të përmbledhur përfundimet e seksionit të parë, ku ishin të ftuar ambasador të shteteve dhe dy partnerëve strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, dhe ekspertë të fushës. Të gjithë folësit vlerësuan rëndësinë e konferencës dhe momentin kur konferenca po mbahet. Lufta kundër korrupsionit nuk është u pa nga të gjithë dhe nuk është kuptuar pa reforma në drejtësi. Reforma në drejtësi dhe lufta kundër korrupsionit shihen të lidhura ngushtë me sigurinë kombëtare, me sigurinë në Bashkimin Evropian dhe më gjërë. Kjo u theksua nga të gjithë folësit. Konsolidimi i reformës në drejtësi për shqiptarët dhe partnerët është shumë i rëndësishëm dhe kjo nuk është vetëm pra për Shqipërinë, por është shumë e gjerë. Reforma ka qenë një kërkesë e qytetarëve shqiptar, por edhe një parakusht për integrimin e Shqipërisë në BE dhe pas 6 viteve të fillimit të kryerjes së kësaj reforme, ka përfunduar ngritja dhe vënja në funksion e organeve të drejtësisë dhe sistemi po funksionon. Dhe sot kemi një lajm të mirë që dy anëtarë të rinj të gjykatës lartë janë përzgjedhur, duke shkuar drejt plotësimit gradualisht të numrit të gjyqtarëve në gjykatën e lartë. Sikurse kanë theksuar në fjalën e tyre zonja Jurikim dhe Matuela, reforma në drejtësi është reformë historike. Shqipëria ka përmbushur të gjitha kushtet për të qenë anëtare e familjes evropiane, pra të gjitha detyrimet për hapjen e negociatave shumë shpejt, rezultatet janë shumë të mira, por ka hasur dhe sfida. Kështu që krahas vullnetit politik që nuk ka munguar, disa nga sfidat u përmendën nga një nga folësit, zoti Steven Blockmans, por dhe nga gjithë ekspertët shqiptar, ndër të cilat ishte numri i kufizuar i profesionistëve, burimet njerëzore profesionale dhe financiare të mëdha që duheshin për mbështetjen e reformës. Ndërkohë që kërkohet ndjekja e rasteve, efikasitet, konfiskimi pasurive, parandalimi i korrupsionit.
Gjithashtu, vettingu është një aspekt për pastrimin e sistemi drejtësis nga korupcioni, por nuk është i vetëm. Sistemi drejtësis do të luftoj korupcionin brënda vetes dhe jashti. Kështu që reforma drejtësi duhet vijoj, duke i trajtuar njerëzit gjithë barabartë dhe të japi mesazhin që askush nuk mbetet pa undërshkuar, pavarësisht pozitës sociale që kanë në shoqëri. Qëndrueshmëria e reformës varet nga legjitimiteti i drejtuesve të organeve të reja të saj dhe transparenca me publikun dhe media. Kjo është një mesazh tjetër i këtij seksioni. Gjithashtu, është shumë i rëndësishëm ndryshimi mentaliteteve. Pra, u krijuan institucione të reja, u ndryshua ligji, por pa ndryshimin e mentalitetit të drejtuesve, të punojësve dhe publikut, kjo reform do të hasi vështirësi. Dhe fundit fare, sistemi drejtësisë ka pavarësinë e tij nga politika, por kjo nuk do thotë që nuk ka llogaridhënie. Koordinimi, përgjegjshmëria dhe llogaridhënia e sistemit është me rëndësi. Kuvendi i Shqipërisë luan një rol të rëndësishëm në këtë aspekt. Parandalimi dhe luftimi i korrupsionit nuk është vetë detyrë e sistemit drejtësisë. Në të tre ditët e konferencës ne pam dhe dëgjuam që vetë administrata publike, organet e ekzekutivit luan një rol shumë të rëndësishëm. Është momenti që koordinatori kombëtar antikorrupsion, që është ministri i drejtësisë zoti Manja, rrjeti koordinatorëve antikorrupsion në administratë, të hetojnë sa më shumë raste administrative dhe t'ia përcjellin ato organeve të specializuara. Ne të gjithë bashkë mund t'ja dalim. Kështu që në fund të kësaj përmbledhje shumë të shkurtër të diskutimeve të pjesëmarrëve të sesionit parë, më lejoni edhe njëherë të falenderoj organizatorët e kësaj konferencës, zonjën Ekonomi, zonjën Bilali, panelistët e seksionit parë që janë të pranishëm në sallë dhe që nuk janë në sallë, dhe urojmë dhe shpresojmë gjithë bashkë do të bëjmë më të mirën deri në konferencën e dytë që do të lidhet me gjetjet e rezultatet në parandalimin dhe luftimin e korrupsionit në Shqipëri. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë profesore Shysi, Zysha Jon Lika. Faleminderit shumë për këtë. Unë do të jepja fjalën një profesoreshe tjetër, e cila e ka ndjekur reformën në drejtësi prej shumë kohësh, po ka ndjekur dhe investigimin dhe drejtoi një panel shumë të rëndësishëm, zonja Afjor Albacaka. Faleminderit. Fjala është për ju, mund ta zgjidhni vetë si të flisni nga vendi apo nga podiumi, ku të jeni ju më qetë dhe më mirë. Përshëndetje edhe njëherë të gjithëve. Unë do mundohem të qëndroj tre pikave të sugjeruar nga ministra Ekonomi, por nuk mund t'i nisë tre pika për bërë edhe njëherë falënderimin. Falënderoj ministra Ekonomin, po edhe grupin e vajzave që e përmendi, për vendosjen e standardit të ri, ku mjaftojnë një grup prej 5 personash, për të organizuar një konferencë kombëtare me këto përmasa tregtore. Dhe na treguat edhe njëherë që vërtet gratë mund të jenë në pararojtë luftës kundër korrupsionit, jo vetëm sepse janë më pak të afta të përfshihen në rreziqe, apo sepse janë të fundit që përfshihen në elitën e korruptuar, por sepse gratë dhe vajzat, duke qenë se kanë aftësinë të xhinglojnë shumë përgjegjësi në të njëjtën kohë, dhe për më tepër pasion dhe zemër krahas mendjes, arrin të bëjnë gjërat vërtet shumë mirë. Kështu që përgëzim edhe një herë për këtë nisëm. Për sa i përket panelit të tretë, unë do të anisë duke thënë çfarë është konstatuar. Së pari u pa qartë nga prezantimet e gjithë folësve që ekziston një vullnet i qartë politik për të përdorur teknologjinë, jo thjesht për t'i servirur informacion qytetarit ose për t'i dhënë një shërbim online, por gjithashtu për të krijuar platforma ku qytetari kthehet në një pikë fokale informacioni për qeverinë, duke informuar qeverinë për akte të padrejta, akte abuzive të zyrtarëve të saj, dhe në këtë mënyrë duke u bërë korrigjues i këtyre akteve të padrejta. U pa qartë që me të tërë platformat që janë krijuar, ekziston gjithashtu një përgjigje mirë e qytetarëve për t'u angazhuar në këtë platforma. Konkretisht, Komisariati Digital, vetëm në 2021, është ka marrë rreth 59.166 ankesa, nga cilat 527 janë vetëm për korrupsionin. Në rjetin antikorrupsion, i cili ende si ka mbushur një vit, kemi deri tani 782 ankesa. Komisioni i Prokurimit Publik ka rreth 768 ankesa vetëm në vitin 2021 nga operatorët privat,
duke treguar edhe një marsh të lartë të bizneseve për të raportuar shkelet që ata konstatojnë. Megjithatë, praktika e vendeve të tjera tregon që jetëzaktësia këtyre reformave mund të riskohet shpeshherë nga një sër faktorësh, po ku faktori kryesor është mos ndërveprimi me qytetarët. Platformat të tilla, nëse nuk kanë një aktivizëm qytetar, nëse nuk kanë një qytetar i cili e ka vetdijen të fortë për të reaguar ndaj padrejtësisë, në rastin qytetar nuk është i mirë informuar për të drejtat e tij dhe nuk ka guximin të raportojë ato ku ka shkelje, atëherë këto platforma kthehen nga platforma shumë suksesshme në platforma fantazëm, të cilët më pas janë të destinuar të zhduken. Ndaj konkluzionit që ne nxorëm është që nuk mjafton thjesht hartimi i platformave të cilat janë të aksesueshme, por duhet platforma që janë të dizenjuara sa më pranë qytetarëve, duhet vazhdimisht të trajnojmë qytetarët me aftësi digjitale për të arritur jo vetëm ata që mund të jenë në qendër, jo vetëm ata që janë të rinj, por çdo lloj kategorie, që ata të mund të ndihen të përfshirë në qeverisjen së bashku. Gjithashtu fushata ndërgjegjësuese janë të domosdoshme për të arritur në çdo skaj të Shqipërisë. Pika e dytë, teknologjia mund të përdoret për hartëzimin e problemeve. Të dhënat të cilat merren nga portalet mund të përdoren për të parë se ku ka më shumë korrupsion, në cilët sektor, për të informuar qeverinë dhe politikën publike se cilat janë format, fushat në cilët kryhet korrupsioni. Dhe nëpërmjet këtij hartëzimi të problemit mund të hartohen politika që shënjestrojnë më mirë korrupsionin në fushat caktuara. Kjo ka dhe një efekt regulator dhe gjithashtu e bën qytetarin indirekt pjesëmarrës në politika publike në fazën e hartimit të saj dhe gjithashtu kontribues në zhvillimin e shoqërisë. Pika e tretë, u pa qartë dhe u theksua në fakt dhe në panelet të tjera që teknologjia mund të ketë një rol edukues. Dhe është momenti që ne ta shohim teknologjinë si një hapësirë e re e cila ridimensionon edhe një herë raportin e të qeverisurit me të qeverisurit, me ata që qeverisin, për të thikthyer edhe një herë një normaliteti të shëndetshëm këtij reagimi, ku qytetari është i bindur për drejtat e tij dhe nuk ka frikë të reagojë, po ku ata që qeverisin janë gjithashtu të bindur që janë aty për të shërbyer. Kjo nga ana tjetër kërkon, fika e fundit, edhe më shumë informim nëpërmjet këtyre platformave, ku qytetari të kuptojë se çfarë është korrupsioni. Shumë nga raportimet shpeshherë tregojnë që qytetari nuk e ka të qartë ndarjen e korrupsionit nga shpërdorimet e tyres, por nga ana tjetër korrupsioni është më i madh se rushfeti. Shpeshherë ne referojmë si miku pa kuptuar që është kronizëm, e referojmë si të bëjt një tërë për të afërm pa kuptuar që është nepotizëm. Kështu që ka shumë forma të tjera, të cilat korrupsioni shfaqet dhe qytetari ndërgjegjësuar duke raportuar mund të ndihmojë për një shoqëri më të mirë. Dhe po e mbyll me atë që Market dhe Pfeiffer ka thënë, në rast se nuk ka një reagim kolektiv ndaj korrupsionit, atëherë e gjithë shoqëria mbetet e korruptuar. Faleminderit. Faleminderit shumë Fioralba. Dhe tani do kemi dy moderatore që moderuan dje një panel shumë interesant që ishte me të ftuar të jashtëm të administratës. Ishte shoqëria civile dhe ishte shoqata e biznesit. Unë do ta kërkoja që gjetjet e shoqërisë civile dhe rekomandimet që ato bëjnë për detyra edhe më të qëndrueshme dhe më sistemike, edhe më të shtrira të qeverisë, ne na i prezantonte këtu profesoreshë Iris Luarasi, e cila përveç se është një profesoreshë e gazetarisë, është dhe presidentja e Grevios, që kështu është një kënaqësi e madhe që Irisi do ndaj me ne sot gjetjet. Faleminderit Iris, fjala është për ju. Falenderoj shumë e dashur Milva. Në fakt, organizatet e shoqërisë civile kanë qenë edhe janë aktor shumë të rëndësishëm në kryerjen e anketave kur ka lidhje me perceptimin publik dhe kanë krijuar një bazë të gjerë të dhënave ku se cili prej jush mund të hyjë edhe të kuptojë se cili është perceptimi që ka publiku shqiptar, organizatet e shoqërisë civile për korrupsionin në Shqipëri. Dhe sigurisht që këto të dhëna, pa diskutim që mund të jenë një bazë shumë e mirë për të vazhduar dhe për të kryer analiza të mëtejshme në të ardhmen. Disa prej organizatave të shoqërisë civile, cilat ishin ftuar edhe dje në panel, i sigurisht e dhanë kontributin e tyre, dhe kështu që unë jam shumë e nderuar që të përcjell zërin e tyre në përmjet rekomandimeve që umblodhën dje nga paneli shoqërisë civile. Në fakt, një nga gjërat që u tha shumë qartë nga disa panelistë është se pavarësisht nga
konsolidimi i dukshëm i kapaciteteve që kanë pasur organizatet e shoqërisë civile në vitet e fundit, roli i tyre në ndikimin e dhe ndryshimet që mund të bëhen në legjislacion apo në hartimin e politikave, duhet pa tjetër që të forcohet. Kështu që për këtë arsye një prej rekomandimeve që u dha dje është e qeveria duhet të vazhdoj të punoj me organizatet e shoqërisë civile shqiptare për të kontribuar në një ndryshim sistemik në fushën e qeverisë së mirë dhe të korrupsionit. Megjithse një nga problemet që u evidentua dje ishte se megjithse Shqipëria është një pionere e pa diskutueshme e prokurimit publik edhe prokurimit elektronik, sistemi ekzistues duhet të ndërmarrë dy hapa shtesë për të sjellë rezultate akoma edhe më të mira. I pari rekomandim është se Agjencia Shqiptare e Prokurimit Publik duhet të riorganizoj faqen e saj në internet për të regjistruar tenderat në një bazë të dhënash që janë të mjaftueshme për të lejuar llogaritjen automatike dhe monitorimin e treguesve të riskut. Elementi i dytë që ka lidhje po prapë me prokurimin është se baza e të dhënave që rezulton duhet të ndërlidhet gjithashtu me kontrollet periodike me regjistrin e qendrës kombëtare të biznesit, një bazë të dhënash për konfliktin e interesit, ku mund të ruhet edhe zbulimi i detyrueshëm i këtij konflikti të interesit. Ndërsa rekomandimi i fundit ka të bëjë me ndërtimin e llogaridhënies publike dhe marrjen në konsiderat të sugjerimeve dhe rekomandimeve të shoqërisë civile, sepse kjo sigurisht që do të sinjalizonte se qeveria po vendos një standard shëmbullor për pjesëmarrjen e shoqërisë civile. Edhe unë besoj që standardi në fakt është këtu, sepse shoqëria civile unë mendoj që kishte një rol të rëndësishëm në këtë konferencë të parë kombëtare të organizuar nga qeveria. Këtu gjej rastin për të falendëruar ministren ekonomi edhe gjithë stafin e saj që ka punuar dhe përfaqësues të tjerë të qeverisë për të realizuar këtë konferencë të parë kombëtare, sepse janë sigur që kjo nuk do jetë e fundit. Faleminderit. Faleminderit shumë Iris. Tani erdhi rava një gazetare që e kene parë në për ekrane, është gjithmonë me energji, gjithmonë bën pyetje, kërkon gjejt vërtetën, edhe dje në farë kur moderoi panelin, shu e drejtoj. I kërkon të me ngull një pyetje se qëfar mendojnë shoqatat e biznesit që duhet bërë më shumë e më mirë. Fjala është për Aurora Sulçën. Faleminderit shumë Aurora. Faleminderit Milva, edhe për mundësinë për të moderuar një panel i cili realisht ka qenë shumë i rëndësishëm. Ne ku flasim për korrupsionin, të gjithë e dimë që impakti kryesor që krijojmë është ndikimi tek biznesi edhe tek ne si qytetar. E në këtë drejtim, duke qenë se janë dy agjentët kryesor ekonomik që shtyjnë përpara ekonominë e një vendi dhe mirëqenien e përbashkët, mendimi i tyre bëhet shumë i rëndësishëm. Ka qenë shumë interesant konkluzionet e panelit dje për faktin se pak herë ndodh që shoqetat e biznesit, që është në ato vënda se apo të huaja, të unifikojnë qëndrimet e tyre. Por duke që për një fenomen të til, kanë qenë të përbashkët, jo vetëm në shqecimin që kanë pasur për disa qështje, por edhe për rekomandimet të mëtejshme që kanë dhënë. Pra ndaj unë shkurtim mishë të duja ti përmëndja. E para u dakorcua fakti që korupcioni nuk luftohet vetëm nga qeveria dhe qeveria nuk është e vetme në këtë proces. Pa dyshim biznesi, shoqëria civile, por edhe media janë pjesë. Dhe kur themi biznesi, ju referuan edhe faktit që në bot ka shumë raste ku ka korupcion biznes me biznes. Edhe kjo ndodhë jo vetëm në vëndet e Europiane, Italia është shëmbulli më tipik edhe kur kjo gjë është bërë shumë shqetësuese. Kështu që në drejtim lufta kundër korupcionit, siç mund të bëhet brenda një strukture të sipërmarrjes private, ashtu mund të shihet një luftë më të gjerë për sa i përket luftës kundër korrupsionit në nivel pastaj edhe në raport me paranë publike. Në këtë drejtim të gjithë aktorët ishin dakord që duhet bërë më shumë për të unifikuar qëndrimet edhe luftën e përbashkët. Në finale, qëndrimi është që të ketë më shumë transparencë dhe më shumë llogaridhënie. Konkluzioni dytë, klima e biznesit është shumë e gjerë dhe korrupsioni është vetëm një ndër elementët që impakton edhe nuk është një dukuri e cila është tipike shqiptare, është një mendësi dhe është le të themi një qasje rajonale kryesisht, për shkak se bëhet fjalë që janë vende ende në zhvillim,
kemi kaluar fazën e tranzicionit, por ende nuk mund të quhemi vende të konsoliduara, çka do të thotë që korrupsioni në një shkallë të konsiderueshme është problematike. Në këtë drejtim, digitalizimi i shërbimeve publike ka qenë një kërkesë që nuk ka ardhur sot nga biznesi. Është një kërkesë të cilën shoqatat e biznesit vendase dhe të huaja kanë vite që e bëjmë. Saksisht shoqata e investorëve të huaj, por edhe Bashkimi i Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë kanë dalë me një paketë rreth 6 vite më parë, ku një ndër elementët kryesor për të luftuar korrupsionin ishte pikërisht digitalizimi. Dhe nuk është i vetëm, janë masa të tjera të cilat rekomandohen si nga investitorët vendas ashtu edhe të huaj për të luftuar korrupsionin. Në finale, çfarë synohet? Synohet që të ketë më shumë transparent me paran publike, synohet një konkurrencë ndershme për të gjithë sipërmarrjen, edhe kjo është në përfitim të të gjithëve. Kërkohet një rritje e standardit, një forcim i cilësisë së punës së punonjësve të administratës dhe padyshim edhe një vetrregullim i vet biznesit në marrëdhënie me administratën publike. Pasi gjithçka korrupsioni është sistem, nuk është një gjë individuale të cilën ti mund të ta luftosh, është diçka që ti e lufton duke filluar nga vetja jote dhe është një shembull pastaj që ti e ndan në bashkëpunim me të tjerët. Ajo që kërkohet në mënyrë të unifikuar nga të gjitha shoqatat e biznesit, vendase dhe të huaja, është masa të tjera shtesë që do ndihmonin në uljen e korrupsionit krahas digitalizimit, të tilla kanë të bëjnë jo vetëm me trajnimin e punonjësve si të administratës publike në nivel lokal dhe qendror ashtu edhe të vetë sipërmarrjes publike biznesit, por nga ana tjetër kërkohen edhe masa si mos ndryshimi shpesht i legjislacionit fiskal. Është një kërkesë, biznesi kërkon që të mos ketë ndryshime të shpeshta të taksave, sepse kjo bën që ti ta ke shumë të vështirë për të përshtatur si një subjekt privat dhe automatikisht do të kërkosh pastaj edhe shtigje të tjera që të mos penalizohesh në momentin që ti nuk arrin dot të abdetohesh në kohë reale me ndryshimet fiskale. Janë edhe ndryshime të tjera strukturore, të cilat padyshim do të kërkojnë një kohë më të gjatë për t'u aplikuar edhe që do ndikonin në përmirësimin e klimës biznesit dhe rrjedhimisht edhe në uljen e korrupsionit. Këto ishin rekomandimet kryesore. U vlerësua digitalizimi, po e përsëri si një hap shumë e rëndësishme, si një hap fundamental edhe për faktin se ka qenë një kërkesë e vazhdueshme në vite sipërmarrjes private. Në përfundim do doja të falenderoja zonjën ekonomi për mundësinë për të moderuar panelin e biznesit edhe padyshim edhe për qenë këtu me ju edhe për të ndarë së bashku këto gjetje sipërmarrjes private. Faleminderit. Faleminderit shumë Auror. Dhe tani në fakt i erdhi rradha panelit fundit që ju e ndoqët gjatë se paradite. Zonja Vasilika Viro e drejtoi atë, kishte shumë folës në panel. Dhe të gjithë kërkonin të tregonin se çfarë ka ndodhur dhe çfarë ato duan të bëjnë më mirë. Megjithatë, dëgjuam edhe shumë pjesëmarrës që meqense i erdhi mundësia për të qenë në këtë panel dhe për të ndarë me qeverinë, edhe pse zonja Viro u përpoq të thoshte fjala shkurt, nuk ja doli dot. Sepse ka shumë gjëra që dhe sektorë të tjerë të jetës tonë sociale kanë nevojë të ndajnë në këto panele. Prandaj mesazhi i parë është që këto konferenca në fakt duhet të jenë të përsëritshme, edhe pse nga ndonjëherë mund të arrit dëgjosh një gjë që e bën punën tënde të përditshme, kur kthehesh tek pozicioni i yt i punës, ke bërë një reflektim si duhet ta bësh më mirë, sepse këtu ishte presion shumë i madh për çka duhet bëj më mirë dhe si duhet përdorim inteligjencën artificiale për të përpunuar të dhënat që po na mblidhen nëpër database-et tona të shumta sot. Që kështu, Vasilika do të na bëjë një përmbledhje. Unë do t'i kërkoj dhe Vasilikës të respektoj kohën si kolegët dhe fjala është për ju, Vasilik. Faleminderit, ministre. Në fakt, duhet të shtoja që nga paneli ju ndoli dhe një propozim për emrin e ri të konferencës, që ishte ajo e transparencës dhe entuziasmit. Me qënëse ishte dhe paneli fundit, besoj që ato çfarë u diskutuan janë edhe më të freskëta se sa dhe panelet e ditve të kaluara. Me qënëse ato çfarë dhe po digjojnë nga koleget, drejtuesat të paneleve, është që shumë gjëra konvergjojnë, pra shkojnë në të njëjtin drejtim dhe konkluzionet janë pothuajse të njëjta. Unë do t'i përmbledh në 2-3 pika kryesore dhe pika e parë ka të bëj me faktin që tashmë në Shqipëri falë ndërhyrjes vizionit apo dhe investimeve të duhura,
Ne tashmë ndodhemi të përfshirë në një angazhim digital, jo vetëm institucionet publike, por edhe sektori privat. Dhe ky angazhim letëson në mënyrë domethënëse jo vetëm cilësinë për marrjen e shërbimeve nga qytetarët, nga individët, por ajo çka është më e rëndësishme, letëson dhe të gjithë cilësinë e shërbimeve dhe ndërveprimin që sipërmarrja ka me institucionet publike, duke i ofruar dhe duke letësuar kohën, energjit e shpenzuara dhe njëkohësisht duke mundësuar dhe duke ofruar praktika të cilat janë shumë të leta, janë favorizuse, si nga pikpamja e aktivitetit të tyre ekonomik, po ashtu dhe ajo që ka është lidhur me fenomenin e rishfetit, të cilin e gjejmë e kemi ndeshur në sportelet fizike. Së dyti, gjithë ky revolucion digital kërkon burime të mjaftueshme njerëzore dhe teknologjike, sot, por dhe për të ardhme, në mënyrë që të gjitha këto zhvillime të mund të jenë të qëndrushme, dhe njëkohësisht kërkon edhe një mbështetje për sektorin privat dhe çka doli dhe gjatë diskutimit të panelit, sektori privat është më mbrapa krahasuar me shërbimet dhe me gjithë të revolucion, po themi digital, që është mundësuar nga institucionet publike. Besoj që për këtë çështje të gjithë pjesëmarrësit që ishin në panel, por jo vetëm, janë të angazhuar dhe do vijojnë të angazhohen për të zhvilluar strategji apo dhe praktika të cilat do të çojnë në objektivin final të gjithë kësaj dinamike apo të gjithë këtij zhvillimi digital, që me një fjalë të vetëm mund të përmbledhet në stopimin e të gjitha persiahateve të qytetarëve dhe sipërmarrjes në të gjitha sportelet publike, si dhe stop korrupsionit për këto shërbime. Dhe së treti, besoj që kështë një nga konkluzionet që e dëgjova dhe nga koleget, është që në betejën kombëtare kundër fenomenit të korrupsionit, pjesë të cilës është edhe gjithë ky transformim digital i qeverisë, ky proces nuk mund të jetë asnjëherë i njëanshëm. Është një proces ku duhet të përfshihen të gjithë aktorët, sepse vetëm përpjekja e strukturave publike do të ishte e pamjaftueshme. Sipërmarrësit luaj një rol të jashtëzakonshëm në këtë proces, prania e tyre në çdo nismë të ndërmarrë nga administrata publike, mund ta themi pas një diskutim që është edhe çelësi i suksesit. Dhe sigurisht që gjerastin dhe këtu publikisht të ftoj të gjithë sipërmarrësit e këtij sektori, por jo vetëm, dhe të sektorëve të tjerë, që t'i qasen sa më shumë të gjitha angazhimeve të qeverisë, jo vetëm për të bashkëpunuar, por edhe për të kritikuar dhe për të dhënë publikisht dhe hapur të gjitha opinionet apo dhe rekomandimet e tyre. Ne e dim shumë që politika qeveria nuk i bën për veten e vet, por për të rritur cilësinë e jetesës së qytetarëve, tek të cilët janë në fund të ditës edhe targeti sipërmarrjes. Kështu që sipërmarrësit mendoj që kanë një rol të dyfisht për të angazhuar në këto nisma të rëndësishme, me sy kritik apo dhe me sy bashkëpunues, së pari si qytetar të këtij vendi dhe së dyti si ofrues të shërbimeve dhe të produkteve për qytetarët dhe për të gjithë individët. U përpoqja ta përmbledh shumë shkurtimisht, sepse dhe diskutimet janë shumë të freskëta. Do doja të gjej një rastin për të falendëruar, aty personalisht për ftesën dhe për organizimin e këtij aktiviteti dhe njëkohësisht të gjithë pjesëmarrësit që u angazhuan dhe të kemi një vjushmëri të këtyre aktiviteteve. Faleminderit. Faleminderit shumë Basilika për këtë përmbledhje. Në fakt, po i vjen fundi konferencës dhe ajo që unë dua të ndaj me ju është që kjo është vërtet konferenca e parë për antikorrupsionin që ne po zhvillojmë. Është e para dhe për nga përmasat, sepse për ju që jeni ulur në sallë, mbase nuk e dini se sa shumë emocionohemi ne që jemi ulur nga kjo ana tjetër e sallës, kur e shikojmë sallën që është e mbushur plot, kur ka njerëz që dëgjojnë, që adresojnë pyetje, unë kam parë që edhe kur dalim nga panelet në hall ka pyetje, për shembull dije biznesi më bëri një pyetje si mund të ecim dhe ne aq shpejt sa administrata publike në shërbime digjitale brenda nesh, ose për shembull ka njerëz që kanë nevojë të tregojnë që kanë dhe ata arritje, siç e dëgjuam dije që autoriteti i mbikëqyrjes financiare tregoi që punon nëpërmjet akshit, nuk e ka fare detyrim, po e shikon si detyrë vetëm për të avancuar më tej. Kur dëgjon me entuziazëm që Triple Helix
që tha profesoresh Sevrani është një nga gjërat që duhet patjetër dhe kur dëgjon që Tritan Mezini do të japi patjetër konferencës një titull tjetër sepse thot që më entuziazmon duke parë gjetjet dhe ne në fakt i kemi parë gjetjet në tre drejtime kryesore. I kemi parë për parandalim, si i përdorëm mjetet digjitale për parandaluar korrupsionin, si i përdorëm ato për të investiguar dhe ju pat se si managjuam ankesat digjitale dhe si nuk lam asnjë gjë pa përdorur dhe si i përdorëm ato për ndërgjegjësim. Dhe në fakt në gjithë të përpjekje pa rolin e shoqërisë civile, e cila jo vetëm që ishte në panel të veçantë, po ju e pat që ishte e ftuar këtu, dhe pa rolin e shoqatave të biznesit nuk do bëhej e mundur. Një gjë që dhe ne që punuam për raportin nxorëm si konkluzion, në fakt kjo konferencë duhet bërë për vit. Dhe muaji më i mirë për të bërë konferencën duhet jetë maji dhe shkeshori, kur institucionet e pavarura kanë përfunduar raportet e tyre vjetore dhe i kanë dorëzuar pranë parlamentit, sepse kështu raporti bëhet mbi bazë faktesh. Dhe unë duhet të shtoj diçka tjetër. Kjo konferencë nuk do të ishte bërë e mundur nëse nuk do kishte mbështetjen dhe inspirimin personal të kryeministrit Edi Ramës. Sepse për atë personalisht, për ne që e ndjekim, beteja kundër korrupsionit është një nga gjërat që e avancon shoqërinë shqiptare, çon përpara shoqërinë shqiptare. Dhe ju e patë që në shumë raste ne jemi në vendet e para të botës për digitalizim. E dëgjua sot edhe nga drejtoresha e Bergjit për Shqipërinë se çfarë tregoi, vetëm që e keni lexuar në botime. E shikoni si na vlerëson RESPA dhe si na vlerëson Sigma. Po bëjmë përparim dhe përparimi lidhet me punën e secilit prej nesh për ditë, për ditë. E rëndësishme është që atë punë që bëjmë për ditë ta bëjmë në mënyrë efikase, ta bëjmë të përsëritshme një lloj dhe ta autokorrektohemi, se nëse nuk bëjmë këto gjëra, ne cënojmë transparencën. Thënë këto, unë dua, para se t'i jap fjalën kolegu tim, miku tim, Ulsi Manja, Ministri i Drejtësisë, unë dua të shtoj dhe një gjë tjetër. Kjo konferencë nuk do të ishte bërë e mundur nëse dhe prezenca ndërkombëtare nuk do të kishte qenë kaq e lartë, sepse për shumë nga agjensit që punojnë për antikorrupsionin, frymëzimi ka ardhur dhe nga modelet ndërkombëtare. Modelet që i ka sjellë OSBE-ja, apo i ka sjellë Bashkimi Evropian, apo i kanë sjellë Bashkuarët e Amerikës, apo i kanë sjellë ato agjensitë antikorrupsion që luftojnë në Itali, në Holland, në Gjermani e tjerë. Që kështu, unë dua t'i falenderoj në mënyrë të veçantë gjithë partnerët tanë ndërkombëtar që mbështetën konferencën dhe që mundsuan edhe rritjen e administratës tonë publike. Nga ana tjetër ne patëm partnerë ndërkombëtar që në fakt u bën keynote speaker për gjitha panelet, që frymëzuan edhe diskutimet në panela. Dhe dua të përfitoj nga ky moment për të falenderuar ambasadoren, shkëlqyesinë e saj, zonjën Juri Kim, zonjën Mikela Matuela, që është drejtore në detyrë për Ballkanin Perëndimor, drejtoria e përgjithshme për politikat europiane të fqinjësisë dhe negociatat e zgjerimit në Komisionin Evropian, zotin Nik This, këshilltari i lartë për reformën e administratës publike dhe ofrimin e shërbimeve, OECD Sigma, ambasadorin Fabrizio Bucci, ambasadori italis në Republikën e Shqipërisë, shkëlqyesinë e tij, zonjën Fiona Mekluni, koordinatori për hershëm i kombeve të bashkura për Shqipërinë, zonjën Ekaterina Solovova, kreu i Shqipërisë për Bankën Europiane për ndërtim dhe zhvillim, shkërqesin e ti, zotin Peter Zigraf, ministri, ambasadori Republikës Gjermanisë, dhe zotin Shignej Rau, kryesues në detyrë Organizatës për Siguri Bashkëpunim për Europën, ministri i punëve të jashtme në Republikën e Polonisë, shkërqesia e ti, e cila, i cili, na përshëndetin në hyrje të këti paneli. Që kështu, thonë këtë gjëra, unë besoj se ka ardhur momenti që para se t'i kaloj fjalën kolegut Ulsiu, të falenderoj shumë edhe ata që u kujdesen për t'ju ulur juve në këtë sallë, ata që u kujdesen për ekranet dhe për lidhjet teknike gjatë gjithë konferencës, ata që u kujdesen për përkthimin dhe veçanërisht një përkujdesje veçantë shkon për regjinë e cila na bëri të mundur ta ndjekim këtë konferencë edhe online në të gjitha portalet e që kemi të dedikuara për këtë gjë. Faleminderit shumë. Zoti Manja, fjala është për ju, edhe këtu në panel, po edhe podiumi është juaj, ku të dëshironi dhe jeni më komod. Faleminderit. Po faleminderit, Milva. Unë në fakt bashkohem me ju me të gjitha falënderimet që bëre,
dhe nuk dua të shtoj asgjë më tepër për rëndësinë e kësaj konference dhe për pjesëmarrësit në këtë konferencë, sepse është një falënderim i merituar dhe që si herë e parë jam i bindur që secili kemi nxjerr mësimet e duhura dhe konferenca që do të organizohet me shpresë vitin tjetër do të jetë ndoshta më mirë organizuar, edhe pse kjo ishte një konferencë e shkëlqyer. Të nderuar panelist, kolegë nga çdo sektor dhe fushë ekspertize, miq qytetar që na ndjekin në këtë sallë, por dhe virtualisht, unë do ta konsideroja konferencën kombëtare antikorrupsion që ne zhvilluam këtu në Pallatin e Kongreseve për 3 ditë me radhë, si fitoren e radhës në betejën tonë të përditshme antikorrupsion. Madje është një fitore e rëndësishme në vlerësimin tim, sepse të përballesh me fenomenet dhe dukurit korruptive, të flasësh hapur për këto dukuri, unë mendoj se është gjëja e duhur për një qeveri e cila ka vullnetin politik për të adresuar si duhet praktikat dhe mendësit korruptive. Me bindjen e plot se secili prej nesh që e ka ndjekur këtë konferencë këtu në sallë, por dhe në përmjet medjave, kemi përfituar diçka, kemi marrë diçka me vete, dhe kjo është një fitore në rafshin kulturor dhe një mendësie të re në qasjen e fenomeneve korruptive. Është fitore e rëndësishme sepse ka të bëjë me mentalitetin dhe një qasje të re kulturore që secili prej nesh do duhet kemi në luftën kundër korrupsionit. U fol në këto 3 ditë që korrupsioni është sfida jone për bashkët dhe nuk mund të ketë sukses në rast se ne nuk koordinojmë dhe nuk bashkëpunojmë në partneritet me njëri tjetrin, por dhe në aleancë me digitalizimin. U folë për pasojat negative të korrupsionit dhe për ndikimin negativ që ka në jetën e gjithë secilit prej nesh, për ndikimin negativ që ka në të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit. U folë për pasojat që ka korrupsioni në frenimin e zhvillimit ekonomik dhe shoqëror të vendit. Madje në disa panele u nda dhe qëndrimi që korrupsioni tashmë ndikon edhe në çështjet e sigurisë kombëtare. Konferenca nxori pa dukurit korruptive, format e shfaqjes së këtyre dukurive jo vetëm sektorin publik, por edhe në sektorin privat. Madje me kënaqësi u tha dhe konstatohet që sektori publik është në avangard me instrumentat dhe mekanizmat e luftës kundër korrupsionit, gjë që duhet ndjekur edhe nga sektori privat, sepse lufta kundër korrupsionit, kur zhvillohet në shumë fronte dhe në mënyrë komplementare, është e suksesshme. U vunë në dukje në këto 3 ditë kësaj konference edhe masat e marra për të luftuar korrupsionin në nivel parandalues dhe ndëshkues, në nivel të kuadrit regulator ligjor që ka ndërmarrë qeveria jonë në këto 9 vite qeverisje, por u fol edhe për instrumentat dhe mekanizmat e posaçme për të përballur me korrupsionin. Dhe kur vim tek instrumentat dhe mekanizmat, dita e parë filloi me reformën në drejtësi. Me reformën në drejtësi sepse lufta kundër korrupsionit dhe ndëshkimi i korrupsionit nga drejtësia lidhet me korrupsionin madhor, me korrupsionin në nivelet e larta të zyrtarëve publik. Por në panelet e më vonshme, u fol edhe për instrumentat dhe mekanizmat në luftë kundër korrupsionit që kanë ndërmarrë agjensitë e ekzekutivit. Duke filluar me radhë, të gjithë kolegët dhe panelistët që folën këtu, folën edhe për masat përforcuese në nivel ekzekutiv, sa i takon policisë shtetit, ministrive të linjës, por dhe të adresimit të luftës kundër korrupsionit edhe në përmjet një njësie të qëndërzuar
tashmë që funksionon nga tetori i vitit 2021, që është Drejtoria e Përgjithshme Antikorrupsion dhe Rjeti Kombëtar i Koordinatorëve Kundër Korrupsionit, që është i shtrirë në 44 agjensi qendrore, por dhe vendore, një agjensi që për nga rezultatet praktike të luftës kundër korrupsionit që nga tetori i vitit 2021, ka treguar që kur ka vullnet politik, kur ka suport, kur ka mbështetje dhe kur krijohet një raport besimi të qytetarit tek institucionet, ka rezultate të prekshme dhe të matshme. Janë dhjetra e dhjetra kallëzime që janë dërguar në prurori, por edhe një sër masash administrative që janë ndërmarrë në këtë drejtim. Vazhduam diskutimin edhe me mekanizmat e posaçëm që do të ndihmojnë luftën kundër korrupsionit. Edhe u vu theksi tek digitalizimi i shërbimeve publike. Shqipëria në rajon është vendi i parë që nga 1 maj ka kaluar në ofrimin e të gjitha shërbimeve në sportel online. Me këtë instrument ne kemi shliruar qytetarët nga bara e madhe e korrupsionit në përballjen me sportel. Ai korrupsioni që doli këtu në panel, ai korrupsioni endemik, ai korrupsioni që le të themi i fut dorën qytetarit në xhep. Ai korrupsioni me cilin secili prej nesh apo njerëz tanë të afërt në lagje, por edhe në shkallët e pallatit i ka rënë rasti në këto shumë e shumë vite tranzicion të përballet në anën tjetër të sportelit me një zyrtar publik. Por ne sot ndihemi mirë si përfaqësues të qeverisë, sepse fokusi parësor i qeverisë shqiptare dhe i kryeministrit në këtë qasje ka qenë digitalizimi i shërbimeve dhe largimi i qytetarëve nga sportelet. 100% kemi kaluar në këtë sektor, por kemi ulur jo vetëm korrupsionin, kemi ulur kostot dhe kohën e dhënies së këtyre shërbimeve, ndërsa në lidhje me biznesin kemi mundësuar më shumë aksesibilitet dhe llogaridhënie të operatorëve publik në dhënien e këtyre shërbimeve. Si ministri i drejtësisë dua ta them sot hapur që do të bëj gjitha përpjekjet që këtë revolucioni digital të bashkohen dhe shërbimet gjyqësore. Shërbimet gjyqësore nuk mund dhe nuk duhet të mbeten mbrapa në këtë drejtim. Dhe vizioni ynë, strategjia jonë e politikave të drejtësisë në afat shkurtër është që dhe shërbimet gjyqësore që qytetarët që i drejtohen sistemit t'i marrin në rrugë digjitale pa qenë nevoja të rinë dhe të presin në radhë në sekretaritë e gjykatave apo të prokurorive. Dhe është një proces që e kemi filluar, sigurisht jo vetëm, por edhe me ndihmën e partnerëve tanë që na kanë asistuar që ditën e parë të reformës drejtësisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Unë dua të zgjatem sepse në këtë konferencë u than të gjitha, u prezantuan strategjitë antikorrupsion të qeverisë dhe Shqipërisë në fakt nuk i kishin munguar strategjitë luftën kundër korrupsionit, por në fund të ditës qytetarët nuk lexojnë strategjitë tona. Qytetarët shohin ato që prekin dhe duan rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit. Dhe ne në këtë konferencë nuk erdhëm thjesht për të prezantuar strategjitë, por secili nga panelistët, secili nga kolegët e mi ministra, por dhe drejtues të agjensive kryesore të ekzekutivit, folën dhe ndan me ju dhe me opinionin publik raste konkrete dhe rezultate konkrete të luftës kundër korrupsionit. Në Ministrinë e Drejtësisë, me urdhër të Kryeministrit, funksionon një grup ndërsektorial
për hartimin e strategjive në fushën në luftën kundër korrupsionit, me pjesëmarrje shumë të gjerë, edhe me ekspert të fushës, dhe që jemi shumë të qartë në strategjit tona ku jemi dhe ku duam shkojmë me luftën kundër korrupsionit. Digitalizimi patjetër që mbetet instrumenti kryesor, mekanizmi kryesor për të luftuar korrupsionin, por nuk mjafton. Nuk mjafton sepse në vlerësimin tim dy janë çelësat kryesor të suksesit luftës kundër korrupsionit. Vullneti për ta luftuar korrupsionin dhe faktori njëri. Faktori njëri. Sepse sa do të avancoj teknologjia, sa do që ne t'i përmirësojmë sistemet, korrupsioni është, lufta kundër korrupsionit është çështje vullneti dhe lidhet shumë me qasjen që individi, që njeriu ka në raport me fenomenet dhe dukuritë korruptive. Dhe ky në fakt duhet jetë fokusi i punës tonë të përditshme. Puna me stafet, puna me burimet njerëzore, puna me njerëzit. Është edhe çështje ndjeshmërie lufta kundër korrupsionit. Sepse me të drejtë shtohet një pyetje, kush e bën korrupsionin? Kush? Zyrtarët publik, qytetarët, biznese, ne jemi. Në këtë betejë jemi ne të përfshirë. Dhe nëse do të duam që të kemi një Shqipëri imune ndaj korrupsionit, do të duhet që në radh parë betejën ta fitojmë këtu. Betejën do ta fitojmë në mentalitet. Gjithsecili e ka në dorë të kontribuojë çdo ditë në luftën kundër korrupsionit. Punësimi në sektorin publik apo privat, dashur miq, është çështje zgjedhje. Shqipëria që kemi trashëguar në këto 32 vjet tranzicion shumë të gjatë, është Shqipëria që kemi ndërtuar ditë pas dite. E mira apo e keqe? Por ama ne sot kemi ndorë që duke menduar krejtësisht ndryshe dhe duke bërë secili detyrën tonë aty ku edhe paguemi nga taksat e qytetarëve, të kontribuojmë për ta bërë Shqipërinë nesër më të mirë, më të zhvilluar, dhe ky është edhe amaneti në fundit që ne kemi si detyrim për veten, por dhe për fëmijët tanë. Dhe çështja e burimeve njerëzore është emra Akilit. Vullneti i kësaj qeverie për të luftuar korrupsionin nuk mungon. Edhe këtë u a thot koordinatori kombëtar i luftës kundër korrupsionit në nivel ekzekutiv, ku që nga dita e parë që jam ulur në karrigen e ministrit të drejtësisë dhe për shkak të funksionit jam dhe koordinatori kombëtar i luftës kundër korrupsionit, kam patur suportin dhe mbështetjen e vazhdueshme të kryeministrit, por dhe të kolegëve të mi në qeveri. Nuk më ka penguar mua askush që ta përdori strukturën antikorrupsion dhe rjetin e koordinatorëve antikorrupsion për qëllime të mira në luftën kundër korrupsionit. Pa dallim të rangut zyrtarëve ndaj cilëve ka patur një ankesë nga qytetarët. Për ta përmbyllur, në këtë konferencë treditore, që unë dua ta falenderoj Milvën për këtë drejtim të shkëlqyer të kësaj konference, dhe nëse dhe unë kam sa do pak kontribut së bashku me stafin tim të ministrisë të drejtisë që unë drejtoj dhe të njësisë antikorrupsion, ndjehem shumë i vlerësuar dhe jam shumë krenar që kam patur mundësinë të jap kontributin tim. Por dua t'i nxjerr pa tre mesazhe thelbësore që dolën këtu. Parandalimi është qëllimi. Parandalimi i korrupsionit është qëllimi final i luftës tonë të përditshme me korrupsionin.
Transparenca u tha këtu është vaksina e duhur. Dhe njeriu sa ron mëson, sa punon mëson. Dhe kur flasim për transparencën, duhet i referohemi përfshirjes qytetarëve në vendimarrje të institucioneve publike. Dhe përfshirja e qytetarëve në vendimarrjet tona është garancia e suksesit luftës kundër korrupsionit. Dhe këtë e them me bindje. Dhe instrumentat dhe mekanizmat që ne t'i përfshijmë qytetarët tanë në vendimarrjet tona në administratën publike, por dhe në sektorin privat, nuk mungojnë në nivelin e kuadrit rregullator ligjor. Është thjesht çështje vullneti, është çështje kulture, është çështje mendësie. Dhe dua ta mbyll para pak ditësh. Kam qenë në një universitet këtu në Tiranë, universitet jo publik, në një bashkëbisedim të lirë me kolegë, miq, një bashkëbisedim të lirë për luftën kundër korrupsionit, për reformën në drejtësi, sfidat që kemi me reformën në drejtësi. Dhe në fakt një nga pedagogët, jurist në fakt në profesion, edhe ekonomist, në fund fare më pyeti, zoti ministër, tha, kam një pyetje shumë thjeshtë. Ore, kush e bën korrupsionin në Shqipëri? Se unë korrupsion nuk bëj. Unë dalë në gjesta, vinë universitet, mbaroj orët e mia të leksioneve, marë pagën për punën që bëj, dhe shkojnë shpintime. Dhe më karon rasti që të kërkoj shërbime publike në zyrat e shtetit, dhe në një farë kuptimi, jam detyruar të mbaroj punë, të zithalli. Dhe e kam shumë thjesht pyetjen. Unë s'bëj korrupsion, kush e bën korrupsionin? Përgjigja ime ishte shumë e thjesht. Edhe ti bën korrupsion, me heshtin tënde. Edhe ti je pjesë e korrupsionit me heshtin tënde. Ndaj, mesazhi im është shumë i thjesht. Nëse do të bëhemi gjithë bashkë, nëse do të bëhemi gjithë bashkë, dhe nëse do të ngrem zërin, kur ne na kërkohet apo detyrohemi të paguajmë për shërbimet publike që shteti, por dhe privati e ka detyrë t'u japë qytetarëve, e sigur që Shqipëria e nesërme nuk do t'jetë kjo e sotmja. Ndaj, kam një thirrje shumë miqësore, me qënë se drejtoj edhe njësinë antikorupcion, por jam edhe koordinator kombëtar i luftës kundër korrupsionit. Mos heshtni, na besoni, na vini në provë dhe pastaj na gjykoni. Ky është mesazhi im në mbylljet kësaj konference dhe shumë faleminderit për durimin që më dëgjuat. Edhe jam krenar që jam bashkohës me shumë të tjerë në këtë panel, por edhe jashtë këtij paneli që po kontribuojnë për një Shqipëri më të mirë. Faleminderit. Shumë ulësi, faleminderit shumë gjithë panelistëve, faleminderit shumë pjesëmarrës dhe do të takohemi konferencën e ardhshme.